Juve ju bashkuat sa i protesta apo jo? Pa tjetër. Pse? Në fakt, më shumë se protest ishte nisja asaj që ne kemi deklaruar prej gati rreth 3 muajsh tani më, në lidhje me bojkotimin e vit akademik, nëse nuk do të kishim një përgjigje pozitive nga qeveria dhe nga kuvendi Shqipërisë për fillimisht mos miratimin e projekt ligjit dhe tani për anullimin e tij. Ishte një bojkot i paralajmëruar dhe duke marrë shkas edhe nga organizimi paralelisht i asaj që zyrtarisht quhet ceremonia e bluzave të bardha e mirëseardhjes së studentëve të rinj të vitit të parë, por që siç ju e transmetuat ishte në fakt komplet e kundërta. Çfarë ishte ajo skenë në fakt, që ta kuptoj të publiku? Ne në mënyrë metaforike rikujtuam skenat e filmit famshëm Lëkuqe mbi mure, ku hidhej kothërja e bukës, fëmijëve të jetimores, nga njëri prej administratorëve të saj, dhe të vinte në mendje ky imazh. Çfarë ishte ajo skenë në fakt, që ta kuptoj të publiku? Në këtë moment që ka ndodhur ajo skenë, kemi qenë prezente aty një pjesë jona dhe është një kontrast shumë i madh në momentin që në një krah të skenës pozohej nga stafi drejtues i fakultetit me një pjesë studentëve që kishin veshur bluzat e bardha. Në krahun shumica e studentëve merrnin bluzat e tyre në këtë formë që ju e patë. Ndërkohë që patjetër që në faqet llogaritë zyrtare të fakultetit mjekësisë janë transmetuar ato fotot e bukura e të realizuara me fotograf profesionist. Ndërkohë që kjo realitet nuk transmetohet. E qartë, unë dua që të ndjekë edhe publiku, si ka nisur sot viti akademik, pikërisht në universitetin ku jeni zëvendës dekan, pra fakultetin e mjekësisë. Ndjekim pak pamjet njëshi.